tip se ke del ka qere. Qa ke pëse qënë? Mera. Për që afoj nga dhe thuaj që e dëshuroj. Mirë pashëm. Pushojmë pak. Jo. Ishe vizituar të doktorë njerë. Priste kjo po. Nuk është punë doktori kjo. Stacion s'ka patur kur kaq njerëz. Po ikin të gjithë si puna ime. S'ka për të mbetur njëri në fshat. Mos e ngri se Elodin. Kur ti doj qefi? Më na qaj kongën po deshe njësë në kamë. Do ka doktori. Kancer. Ma qaj kogo për kancerin. Shiko shëndetit. Ne ma kutita dreve unje. Ej, Beethoven! Mi apë në të muzikë se në qave kogën, hajtë! Qari të dhe të cikë? I thashi që pederat. A ki idiotër burë. E, suedezo, pres girlfriendin i zdo mere me të. Qo, ec, ec, ec. Të lutem, ec, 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 për para. Vazhdo, ec, ec. Kusht dhe rikë? Unë dhe rikë. E përsa? Unë e matikë. Po më letërë unë? Urdëroni, urdëroni. Gjë gjak te, te, te. Hajde. Ullu në këtu, që shkoj e ufi e parë, letja. Dhe rej që asë gjungës të lenë të besh në këtë vënd të malkuar. Më falë, nuk desha. Që shkaloj gjikë moj. Vëzdoj, në shatë kërkoj falë, e mëzdo dhe të bjerë në gjungë? Më falem derit. Pa juve nuk do kishim gjetur vëndë. Aja, që është ajo? Apo jo gjysh. Po qëfar po ndodhë, se nuk nizesh? I kërë e pirdu, më të përbërtit mua. Se di vetëm se shduhet bëj. Po ju ku shkoni? Ne duam që të shkojmë në plazh.
Pa po shih. Po çfarë koincidence? Edhe ne atje shkëm. Doam të ndrem mirë liçenin me detin. Po, po, po. U qetësua, pa problem. Un jam Milo Belushi, kushëri John Belushit. Kurse un jam Rudina. Ç'kemi Rudi? Po ti si e kemi? Gjergji. Gjyshim. Mos më zgjat, pa lesë të çmendë kur. Kam jetur një kushëri të mrekullueshëm. Fantastik që shet akullore në Argentinë. Po akullore të Argentinës nuk janë si këtu. Ja. Atje kanë në formën e disa statujave të vogla. Si ato në Greqi. Pse dhe në Argentinë apo në Shqipëri sa sa duash kemi me bërë punë? Keni shumë drejt, po këtyre tonave u kanë vjedhur këto. Kongat, këto. Një minutë. Urdhë, urdhë, urdhë. Ja, shiko. To ka dhe hëna, të dyja së bashku rotullohen rreth tij. Ha? Tani që lonë që ato në janë në një vit? Ha? Njerë në shumë vjetë apo shekuj. Edhe... Kuj është eklipsi? Po hëna, si bëjmë do të eklips të? Pa dyshim. Ona në nërësires gjithmonë, se del vetëm natën. Kjo djetë. Nuk qëndronë këtu problemi. Ej, njoftë një njeri që e pa eklipsin pas syze, edhe si gjetën gjithësytë. E pa mundur. Ai ose ka qenë i marrë, ose i verbër, po, mund të këtë parë. A ka mundësi ju lutem mos të pini sigare në tren? Kjo zonjë si që shifni është me fëmijë të vogël. Ma tjetër, ja, sa të mbaroj këtë që nisë. Jeni shumë i sjellshëm. Jeni... Faleminderit. Më fali edhe juve në Bregdet, po shkoni? Shumë. Fëmijës e vogël do t'i bëj shumë mirë ajri i detit, edhe jodi. S'është çështje jodi këtu. Din. Din. Është çështje jeta, është ardhmja, është... Wow! O, shikoni! Wow! Që rojtë pime për s'këndër bjëm. Wow, këm dëgjuar në radio. Jo, kë nuk është film. Është mirazhi një betejë të zhvilluar 5 shekuj më parë. Luftojnë shqiptarët kundër turqëve. Si në kinema? Jo, përpiqu ta kuptosh. Kjo pamje ka lundruar në ajer për shekuj të tërë, ashtu siç lundron një anije në det. Rastisja jo në njërë t'i afrohet tokës. Kjo quhet mirazh. Jetë një problem mekanik. O, në tunele gjithit prishet? Ske aske të pjusesh. Ndodhemi në një vend pa informacion, një vrim e zez. Po ju mos mërzit një zonjë ndërruar. Fëmijën e ka se në gjumbi më duket. Vendi mirë për të... Mirë natën që na ikin dritat, për tani kanë filluar na ikin dhe ditën. Qudi? Thank you.
Gjergji, Gjergji, nuk është ai. S'ka mundësi, ai është zhdukur. Ne ngatrojmë në ndonjë tjetër. Po, ke drejt. Si e thirr atë njeri? Fredi. Fredi. Në njëtë. Jo. Kushi beson se ka shkuar në anën? Mu t'ke zbritur në do një marë. Si ta vërtetojmë? Duhet të shkojmë vetë në anë që ta vërtetojmë. Ndryshe edhe unë ke besoje. Me këtë shmesi që ka marrë këtë tren, do në qoj pa tjetër në anë. Po ti mërë, që ke këto basaleta ka shtë gjata? Jam i autorizuar. Jam aktor. Luaj filma. Pse nuk shkojnë në diello, brezë? Nuk e umban, e? Po pse budalen janë ata të shkojnë në diell? Po dielli zhurit fare më. Po të duam, shkojmë neve në diell. Po vetëm po ndoj parti jamë. Imperializmi ki njën gjithë një. A i nga ka rrethuar. E marat imperializmi ti. Si për mbledhe partijë. Olu, e shea të brezin e bardhë në mes të lishenit. A ti e shkufiri. Fredi, mos të rgo me kishë se nuk jemi vetëm. Shkoni për pushime? Po, për disa ditë plazh. Mos jeni gjithë sportistë nga Tirana? Po, lojtar. E duken ju më një herë. Po mirë, merrni pjesë në kampionat? Po ne jemi kampion. Ky në 100 shkroll, kurse unë në 400 metër mbrapsht. Sa mirë. Po edhe mua ama nuk ma kalon njerin në nuj. Mund të rri 3 minuta. Se vinë në njërë nga Tirana ta, Idris. Mirë, po mos arroj, jo më tepër se 3 minuta. Na merim. Janë nga fshati im. Janë shumë të ambla. Falemderit. Ndë mos u abit, kur më shikosh në njërë në ndoj një film. Mirë pafshim. Edhe kujdes kokën e rë tjetër. Po ti ku shkon? Me duket se pas ka ujtë. Jepi! Forza, Fredi, jepi! Edhe pak, shpejt, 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 shpejt! Edhe pak, jepi! Forza, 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 Fredi, edhe pak, lutem! Shpejt, griu! Forza, Fredi, jepi, jepi, Fredi, jepi! Ton që deshte la trenit? Ha? Lu, uj më të mirë se ky s'ka virë kur dhe i. A, na shkrive. Uj zakon që më shtë. Do? Jo në lera atë. Pi veta dhe fryu po deshe. Juve të dyve ju ndodhi vetëm një asosacion. Shumë, të vejtë të martë. A, zotë, qëfar pëndodhë kështë? Janë në fshatarët, sulmojnë gjithë një trenin të ky vend, sepse nuk kalonë më në fshatin e tyre. E ti e ti dhe s'fole qëmë? Ma rova për ndetë familjes më kalonë me memoria, koka pasaj ma bënë, rrë trenin. Shumë mirë.
shumë mirë. Ah, kjo shoqëri ka humbur të gjitha idealet. Këtë e konstatoj me keqardhjet e jashtëzakonshme. Ne të gjithë kemi idealin e ikjes. Edhe profesori jon historiku. Nuk u solli në një profesor tjetër? Po votok një për muzikë. E pa Fieri mandolinës atëherë. A dini juve teorinë e fuqisë centrifugale? A dini se çfarë bën centrifuga? Than rrobat. Tamam, tamam, po përse than atë? E po, se nuk bieshi. Jo. Centrifuga flaki jashtë rrobave pikat e ujit. Kjo është forca centrifugale e një shoqërie. Se shumë gjëra që ditë keni. Unë kujtoja se centrifuga është vetëm për ta rrobat. Po kthejmë shpejt sa motor një qikë drejqemori. Ej, zirët jam përparëtimoj. Kemi shumë të drejnë. Po këtu të i drehu analuante. U që më një atari komision. Mori kutinë. U më në vëbët në nukë. Si më bruan, bruan, ata nuk në bëndë një gjëtë keqe. Je e rejë rudinë. Nuk e një jetën. Për ty, po e bëjsh dëgjë, për avenirin tëndë. Më falë, ikë në ta? Po, gjithëm një vënd më të mirë. Gjergji, më mirë lëri, gjysh është fëtyre keqës, është si mafios. Është dhe i armatosur, pa, tisha në vëndin tëndë zdo mere shamerë. Po lëri to hajtë ashtë, gjithë kam në armësot, në basë është këllitë. E po, që të shkrepi të një? Dhe gjove shtë thash? Kuptova. Shpejto! Shpejto se njëse treni! Nditoni se gjerët këtu! O burra! Pse nuk qëndruat me ne? Një do jemi pas kemi këtu! Rudina, ti e shumë e bugur. Vërde? Jo, mëre. O shkërdata! O të të gjeneruat! Doni të doni prapë! Ne! O të të gjeneruat! Meri vata duaja! O qëndër! Urdra! O pitër! O tërdinë! Rudina. Lëra. Rudina, prit. Ti e ke fajnë për gjitha. Qfar dojë unë tani? Gjyshi është vetëm dhe i smurë. A i kishtë të drejtë, unë nuk duhet ju njëja juve. Prit. I nuk kam nevoj për të i zgjith vetë alët e mija. Rudina, për nuk është fajnë. Ti zbrit e vetë nga treni. Unë të kërkova gjë, ti dojë në takoja. Unë dojë në takoja tyje, të gënjenë mandja. Unë zbrit e vetëm për në busur uj, ti dojë në takoja mua. Gjyshim ta që ti dojë për. Edhe jakum ke, u knaqe. Tire ke fajnë, tire ke fajnë për gjitha! Rudina! Ikë se ta puta me shishën! Rudina, prit, o mos ikë, ne do të gjimë qyshin! Ikë, po kipë e si në sekundë! Rudina! Rudina! Nuk lejoj një rritë ma prej këmbesën tim. Unë e vrasë si qenë atë shokëtët. Pse mërzitesh, do të gjesh. Mbaj mund po se gjetëm të vëndit. Pasaj e njohun atën, nuk të bën gjëhej. Ja shifja dhe veti, po folet dhe pak pos dolet kushëri. Si që amun bëshëmu me Gjon Belushin? Nuk jam kushëriri ti unë. Ki kujtes ko flet me mua, tjeresh. Partia Demokratike, po atë prangu, Partia Socialiste.
Fatos Vili, Partia Demokristiane, Rustem Gjata, Partia Republikane, Tom Dalini, Partia Legalitet. Dane treni, që farë të zotë rote se nuk të digjova mirë? Dane këtë më treni se të bëra copa copa! E i gale pirë do, se do të naloj treni unë sarot të top pjusë atyre, se më qarës treni autobusë? Rast të! E, hë? Dane treni që! Koqë! I gale pirë do, e kodash! Rudina, prit, mos i gledo të gjimë pra më gjyde, Rudina, po ki pesim të kundë! Rudina! Rudina! Rudina, ku po shkon? Rudina! Rudina, prit, ku shkon? Rudina! Ku shkon, Rudina? Do të bësh, do të zdezër se unë për gjyshin dhe shtypi treni. Prindrit kujke? Nuk ka. Mama e më vdish kur lipa. Ashtu? Po, babaj? As baba nuk e. Si nuk e, baba? Kam, po nuk e di se kush është. A të të zdezër vetëm? Më dhëm shumë koka. Shikona shiritin e bardh atje. Do të notojmë në atë drejtim për 3 orë. Kjo është e gjitha. Në pas një ore do të jemi në tokën Jugoslave. Këtë distancë kemi si bukë në djathë. Vetëm do zoti nuk në zbulojnë. E di ku e kamerakun? Te ka i dreshë projektori. Nuk kanë thënë qysh në Tiranë që nuk të ndahet. Kur shkojnë do njëri nga këta degë e brëndshme dhe të spionoj për ne. Për këta çdo i huaj është kandidat për armik. Olu, shiko atje lartë. E shikon atë gadisullin atje? Aty e kam bushur shishën me ujë. Aty është ajo vajza. E pastaj se është ajo vajza. Çfarë them unë, çfarë thua ti? Hajde t'ikim sa skarë do njëri sigurimit. Lëviz. Së zonë ku putare. Dë gjënë apo jo? Se o pëtëm? Kur astisja në tresh femër. Fredi! Se o! Më shkondej! Hey.
që do të vijë prapë. Po si erdhe deri këtu? Dua vetëm të takoj. Kam ardhur nga qyteti me notë. Me notë? Ka i shumë këndatuar. Unë jam Gjulli. Gjulli, nuk me ishës nga mëndja. Po unë së të një. Dë gjë, do të në shohin. Tu të këndi ështu këtë flasësh me një djajë. Ti po dritë, është keftot? Duhet të takoj pa tjetër. Gjulli! Takoj minë e së mërë, ma atje lartë. Baj më shumë i egër, dhe të shumë pak. Me zi po të prisja, Gjuli. Mos ke frikë, nuk të bëja zi të keqe. Tua vetëm të rim pak bashk. Do të vi prapë kur të më thoshti. Jo, do t'hiki. Erda, vetëm se ta që do t'vi, nuk më të rim më shumë. Me sigur e i po më kërkan. Të luta, mos më baj shumë. Gjuli, pak, vetëm fare pak. Kam bërë 2 km për të ardhur deri këtu. Qenë që nga i fëtot dhe nuk të mbanë bjuj. Duhet së tërvitëm i mirë. E po të ishte aqe letë, nuk do të kishtë mbetur njëri pa ibe. Atë kujtojnë ata të ekipit të Durrësit. Kujtojnë. Ata që unë bytën, ishin djemë trima. Nuk unë bytën. Unë dali zemrat nga të fëtotët. Pse pak ishte jetë se shpesor nuj. Si thua? Në them që tila diskutime s'mund të bëhen më. Tani do të fillojmë stërvitin e gjatë. Nisu, takomi atje. Të poshtrit. As peshqit nuk duan t'u kalojnë. A thua do të ketë kështu të merresh në vitin 2000? Atëherë çdo gjë do të jetë ndryshe. Çdo gjë e lumtur, njerëzit do të jenë gëzuar. Po ne ku do të jemi atëherë? Nuk e di. Dhe ti një ditë do të kthesh këtu për parku firin ku arratise kur ishe i ri. Pse ti nuk do të bësh të njëjtën gjë? Mos më thuaj që nuk vuan nga kujtimet. Ndoshta dhe unë, ku i dihet. Së shpejti do të kemi natë pa hënë. Duhet bëhemi gati. Që e kemi afër detin, ku është? Po mos u shqetëso do ta gjejmë shpejt. Jo, jo. Mos kujton se ndonjë butallaqe? Ne kemi 3 orë që ecim me dash gjë. Gjergji? Ha. Ha pra. O, Rudin. Shiko veturat. Këtu duhet të jetë rruga kryesore. Të çuditshme. Nuk lëviz dhe asë një makinë. A përdoj një njërë? Shikor rëdinë si tuket, të mamë si aksidenti ma. Shkoni, më ku shkoni, kini mëndjen, se ujku nuk pret që të ndajnë nga shoqet si nga kanë mësuar. Nga shkohet për ndet. A, nuk e di mërbir, nuk kam qenë as i her atje. Bile, as babaj dhe as gjysh jem nuk kanë qenë kur atje. Gjeni vetë. Unë do të shkoj të këtë pëshuririn në Paris.
Gjë që e vendosi ashtu krejt pa pritur, asu nuk e di. Por para se të ma thosht e këta e ishte shumë i shqetësuar. E gjithë po më qëtë që. Kam pritur ta. Kaloj një atak në zemër dhe desh pëtiq. Po ti? Po unë nuk e shoh dot babin që rrinë një peshore të vogël te cepi i rrugës. Edhe asnjë nuk peshore. Unë nuk mund ta duroj dot, prandaj kam vendosur që t'ike. Edhe do ta ndihmoj që ande, ose do ta marr me vete. Vetëm zdoj që mund të shkojnë ku të duan. Ndo një të dashu? Jo. Vërtet? Po. Unë kam qënë njërë në Tiranë, po tezja nuk më lajë që të shkoja në disko. Po psa? Po është e rrezikshme. Pse ti ke qënë? Po. Hepë kuroshe, të thua që e takojmi. Ku shkoni? Ne kemi dalë për qefë. Makina është e jodja? Ne shkojmë në detë, është të apë. Ta mirë. Prisni këtu se erdhë. E një ata? Jo, po. Në tukë e sikur e kam parë një. Pazari fundin, eh? 50! 50.000 dolar! Për tokë, për tokë! Su bëni me rakë, zonjë. Për para se të bëhesha këngëtar, unë kam qenë mekanik. Më falni. Urdhëro. Po, për para se të bëhesha mekanik, çfarë keni qenë ju? Këngëtar kam qenë, në opera. A, e pas keni ngërë një reedukim të mirë, Shkolla mirë edukimi. Ti nuk di të bësh asgjë. As të regulosh makinën, as të këndosh. Ju jeni një brez muti, të dështuar, të paft. Pa, shko, pirdo, plak matuf. Ik në këmë! E spion! Ja,
Sa i bukur që është. Nuk e pan në njërë deti? Jo. Sa i madh. Shiko si shkëlqen. Mbao fort, ha? Edhe në tuaj po të erdi për djel. Nuk më vjen ja, po jepi. I rash. Gjeri leket. Jo, nuk i rash. Kapi sy të hajvan. Ore, mos më thuj mu hajvan, edhe shim kur të rëzot. Jo, nuk kur du. Nuk është gjë jo, po shtyje. E në dy pluma për esaj. Jo, vetëm një kurve mutit, vetëm një. Osh ljarë, më va, që thua? Një. Mirë. Pare, do va, e bravo, e pisi kërteu. Pare, rujt e të rrëfën, e rujt e hajvan. Ore, mos më fungu hajvan, mos kur. Pire më pare, të kështë më dek. Iko, ma, të rrëfën. Se donin të më vrisnin. U nuk i bërë ndojnë gjithë keqe. Nuk duhet në një arsye për të të vrarë. I dalionin? Kuj kam i dalionin, ka umbur? E gjeta. Të lutem, hajde me mua. Do të shtyun me komerdare. Kan ikur edhe të tjerë kështu. Dua t'jem me ty, po kam frikën e babait. Ç'do i ndodh atij pastaj? Do e fosin në burg për shkakun tim, ti e di shumë mirë. Do të mendojmë ne më pas. Gjërat ndryshojnë, nuk janë të përjetshme. Gjuli, ajde me mua. Nuk mund të ikit do të pa ty. Любо. Lu, e di që Gjuli mund të vi me ne. I është në bushur mendja. Si? Ajo do të vi me ne? Edhe pse ka pak të vështirë, ajo më premtoi. Jenë vetë apo jo? Si do të vijave në mes natës, ha? Ko të ndërronë? Se e që bë këtu? I ka menduar të gjitha. Lutjo, unë nuk mund t'i gjithë do t'pate, më kupton? Kam në dashuri, pastaj si ajo s'mund t'i gjithë do t'jithër. Mirë, mirë. Atëherë ktheu që tani sa jenë ko. Martohu dhe bënja gjash këllysh që t'malkojnë gjithë jetën pse i lindën në këtë planet të ndyrë. Unë po ike, ti bëj si duash. Lu, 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 prit! Ku ke lënë me Gjulin, Fred? Këtu. Ajo nuk ka për të ardhur. Tani do të nisemi. Lëviz.
Gati, prit, gati, prit. Eli. Kam ardhur shtatë. E dini? Unë nuk lëviz si këtej. Nuk i kima nga kjo vënd, po shkruaj një bestseller. E dini se ç'është bestselleri? Jo. Është roman, po personazhet e mi janë komplet ndryshe. Burri detyron të gruan që të bënde prostitutën. E rrite, edhe i gjente edhe klient. Ndërsa jo ishte shumë e bukur, ishte një mrekulli. Logarit, 20 në natë. Edhe në mëngjes, e rrite për sëri. Hej! S'pas ka njeri këtu, nuk janë. Duket se kemi ngatruar rrugën. Duhet të presim, nuk kemi ç'bën tjetër. Për të gjetur dhe të tjera. Policia është duke përgatitur të marrë masa të rrepta kundër tregëtisë së klandestinëve. Kam punuar 4 muaj në Turqi. Çto? Në cirk. U ushqeja kafshët. Paguaj turqit më. S'paguaj, prandaj ika. Kushe di sa kanë që presi. Si është e mundur në mes të ditës. Gjani këtu. Unë jam shefi, që në Eclipse. Sot do të nisen vetëm 30 veta sa aq më ngomonet. E dini rregullin besoj, ha? Kush dëgjon emrin do shkoj atje dali fotografi. Po ju kujtoj edhe një herë. Keni të drejtë, lënë mua. Keni të drejtë të niseni deri në 3 herë. Edhe sikur të kthehet nga Italia, duhet vini këtu po mrena 3 ditëve që të niseni prapë. Dakord? Mos kemi lafe. E shikoni sa interesohemi për ju. Sepse dum që ato pare që morim, ti morim me djeshtë në balit. Me ndershmëri, me korektes. U morëm vesh. Po si kur të mbytimi, le kërë kusë në i marit. Ej, pas ke frik ti, ha? Mos hajte fare ti. Nuk po të merë njëri me zordi, vetë do me shku. Ej, ne nuk po shkem për qef, ha? Po shkem për hal. Qar, qar? Ti s'ke bukur ti. Po ti ishi ta ishtri, ma ju kishi shduke me rogjen, e shpëtojshim dhe ne tjeret. Po e një brez muti ju. Kë vetëm lafe keni. Dhe takserat e tuja po i vujmë ne tjerët sot. Iki. Do boni vetëm qar ju them unë. Qofse do një shkoni gjallë atje. U marëm vesh. Një gjoni e mërëtës. Zyber Kaciaj. Këtu. Ika ti. Ajdar Azizi. Këtu. Ika dhe ti. Liza Vathi. Po. Këtë dhe ti. Fuat Portelia. Tu. Papi i Mali. Mere? Tu. Edhe mësë umër. Tjetër. Fjolla. Tu. Agim. Po burim se nuk e dëgjoj emrin. Po buri u e mund njësët nesër. Qfar ka këtu për të mera kosës? Jo, unë do shkoj me burim tim edhe pik. More vesh? Qfar ka mërë, qfar ka, që është gjithë u shumë? Dëgjoj shë. Ha. Kjo krua kërkom pa tjetër me shku me burin e sa. Po unë se kuptoj këtu, bashkim familjar bëjmë e këtu apo jo? Ti me buri ke pagu apo veç e veç? Si keni aplikuar? Ku ke pagu, po të pysë? Unë kam paguar të kë hotel Lisin, dërsa burin të kë lokal Brisku. Ti e në regull, buri jo do nisem me grup tjetër ke gjiri kurove. Ajde më zbëjë që se regullojme e punën. O shef, qa kemë? Kam jam që fëtë prezbar, kur do nisem burin? A vash ose në adhjeve, si e kemë rëndi? M
Musa Lëndina. Musa Lëndina, to ke dikur me i tjetër me emrin tënd. Ecë rrugën e punëtorëve na shkem. Apo ta fitë apo ja? As çaj për para po punëta të mbrëmë atë çit. Flej më gjumash? Rrëtë, sa e mi që e bërë? Vetëm kaq? Po këtu ma thanë të gjithë ata që ishin aty. Rrëtë, a bëjmë një gjion plash? S'te meriton shëqërin time. Rrëtë, po ti nuk më letë marrë vetëm. A, jeni ju të dy që ula treni. Ju jeni miku ati që e mbande vetëm për... Gjom Belushi. Pa. Po gjyshin ti me ke parë gjë? Ne në ala treni dhe zbitëm që të gjithë. Unë rrasisht gjitha një furgon. Sa për tjerët, absolutisht nuk ligje. Do në falni se, si që shikoni... Ka di dy që jeshe mbytur. Do ke pas një smit vogël me vete se gjirin ka të mbushur plot me qumësh. Do zotit ke shkëtuar... Luj një drejt! Luj një drejt! Drejt! Forta fredje edhe pak! We are Albanians. We just crossed the border. We want political asylum here in Yugoslavia. The dictatorship in our country is done. Duar klar, shpejt na ujë, nuk kemi kaluar akoma. Ku po shkon? Në Disneyland? Në Disneyland është jo, vërtet? Po, po. Rut, a i këmë dhe në? Jo, jo. Unë do të presë gjyshin, a i e dinë më mirë. Më mirë, ne i presim në nënën tjetër. Po gjyshin nuk do vië, a i ka ardhur vetër për të përcjellë mua. A në fund e gjete burë, në? U në poshë që e ne latët. Mani mend, jam bestseller. Jam mbanë mend, apo jo? Të duruan, të duruan, të duruan. Si s'paj të duruan? Ha! Ju dini që të duroni? Jo. Jo? Se kush dhe të fluturoj? Një shoqe ime ka fluturuar. Një shoqe ime ka fluturuar, me mira ere provuam. Me mira ere provuam, deri sa fluturuam bingo! Fluturuam. Fluturimi e si bingo. Po mirë, do më mësosh dhe mua të fluturoj? Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Merë fryftet! Merë fryftet!
tjetër. Kur kam qenë i vogël, në netët e bukura dhe të qeta, ato netë që unë i quaj të mrekullueshme, gjyshi më merrte për dorë dhe dilnim së bashku në çarkë. Gjyshi më thoshte se çdo njeri ka yllin e vet. Ai të sheh edhe të mbron. Rut, e sheh atë yllin aty lart? Mhm. Ai quhet Ylli Gjergji. Ke qef ti vendosësh ndonjë emër në një yll? Jo. Dua të mbaj yllin tënd. Do ta mbajmë bashk. Po si thua, do të na mbroj? Mirë. Atë yllin do ta quajmë Rudi dhe Gjergji. Rudi dhe Gjergji. Sa bukur. Të pëlqen? Po na shikon ai tani? Pa tjetër. Shumë ka thënë gjyshe. Po nga e dinte ai? Po pleqë dinë shumë gjëra. Gorri. Hej! Ma ki kujdesat kërmën tjetër atje, po lëvizi pjeri. Ma gjallë ke këtë plerë? Ti, zemër lepo. Bjerë një qeni. A, jo. Se kështu goditët, kur do në sonë? Rudina. Gjyshi! Erdhe! Sa më ka marrë mali? Hajt, hullu! Po ju pristin. E sho? Hullu! Pi, Delos. Gjysh, e ke parë Milin shokun tim? Jo. Pi edhe ti. Është dita shënuar, sot. Si e pini këtë? Kjo djekë si zjakë. Thua djelosh, ku e ke njohur atë Fredin ti? Fredi? Po. Fredi ishte trajneri i Minutit. Ishte më i miri. Më i forti. E shkatëruan. 10 vjet burg. Doli nga burgu kur ha diktaturë. Nuk mendon të vetë se të aratisej sa më parë. Ne i vajtëm pas sepse admironë.
Udhëtuam shumë ditë pa drejtim. Kur pam jati më nduam se që është pëtimi im, për Fredi nuk i beson dhe ati. Nuk e dëgjova atë dhe u hodha që të arri. I humba të gjithë. Qysh atërë nuk e kam parë më. Bën këtu 5 minuta të lëvë vetëm unë dhe shisi ka të ndisësh. Pianec që i e. Qo me, qo se në fliqe, rrasë në fliqe. Hajde, qo se si them njeri. Ku është rudinë? Që në këtë rullosur fara. Ku është ajo më? Unis, thunë. Pse që ditësh? Ja ku është. Po më mirë për dy, gjyshë dhe psikopat farë. Do të kishtë vrarë, po të kishtë provozuar. Si ka mundësi që ka niku? Sa lartë pas ka shkuar puna. Po ti më së mërzit. Po ti të takosh prapë. Në botën e lirë dhe të gjithë. Nuk është ashtu. Nuk është ta parë. E shpejt! Shpejt, shpejt! Tek vendi tjetër! Nga të shkojmë? Në vendin tjetër! Nga lajmërojmë! Policia të shkojmë tek stacioni tjetër! Në që shpejti! Gjergji! Pasë me se s'ka ko! Gjergji! Do ikim! Hec! Gjergj! A se s'ka ko për të manduar! Gjergji! Ku është Gjergji? Gënjeve? Rudina, unë ta kam thënë. Kam planet e tjera për ty. Ti do të martohesh në Francë me Çupi, jo me atë maskara. E së tani, se nuk kemi kohë. Goce, a e di që me kushuri bashnimi? A e di që a jetë e ke për të bua për jo? Dhe këte e boj për gjyshin tatë? Së është burë zotni dhe ka shok të rallë, ta dish? Nuk dua. Gjyshi të lutem, më ndihmo të shkoj me Gjergjin, të lutem! Rudina, mos mi prish planet tani! Kam një jetë të tërë që po mendoj për të qast. Jam i smur! Të lutem, Gjyshi, të lutem! O, goce, a i shoku jot ka ik me komi, që ko komunet sa larg janë. S'ke e mas një njerim plash, po s'ke fajti e re. Quna t'ja arojnë dashnore, s'ke... Ti gënje, nuk është e mundur, nuk ka mund si, Gjyshi, më lëshon, Gjyshi! Na, moj, su! Po shkon, moj! Moj e kvendur! Ale lejë lafët! Pjerë!
shkojmë. Jam e sigur për këta. Do shta do të në mbroj. Nuk e shej që kemi natë pa hënë sonde. Po. Sa ersirë që është. Po në qofë se shkojmë, si do t'ja bëjmë? Do t'ja harrojmë gjitha. Dhe do përpishem e t'i fillojmë gjithë shka nga e para. Po mëse të shkojmë.
qenë ka urë gjigande. Thua ta kem pa njerëz dhe më parë. Sa e gjatë që anka? Si kur shkon deri në tokën tjetër. A thua është e vërtetë?